Χριστού. Νόν τα καπίσκο, μίκο. Για Χριστού, Χριστού, ε. Νο, νο, ηλπαλώνε, νόν τσελο. Νο, νο, σινιόρ. Ε, πω υψίω σε τσέγγε μου αρασός. Ε, σινιόρ, σινιόρ. Ε. Ταρταρούγα. Ε, ταρταρούγα, ταρταρούγα. Μπράβο, μπράβο. Ε, καμιά και σε κόκκος. Εδώ, σινιόρ, ούνι τί. Εδώ. Δάμελα, δά. Δάμελα. Μια ταρταρούγ, δύο λεπ. Δύο λεπ. Αμόρευε. Μια ταρταρούγ, τι μου έ, δύο λεπ. Δύο. Να, σε σύ. Σύ, γράψε. Σε σας, φάνιε τσίν, ε. Γράψε. Ασπέτα, ασπέτα, ασπέτα. Ecco, ecco. Andiamo, andiamo. Grazie. Grazie. Ciao ragazzi, ciao. Ciao. E io ti giuoi in portocolli. Giuoi in portocolli, sì, mi sei yes, portocolli, yes. Tandiero in portocolli. Δεν είναι η δόρ! Δεν είναι η δόρ! Α! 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 Δεν είναι η δόρ! Όσο αϊκό τρώω, πρέπει να δω. Κόκκι, τέλει. Δεν μπορεί να στα τκουμ. Οδερβί, οδερβί, αδαπίδα, αδερβί. Duket, apo këndon dikush? Po, po, po ta këndojnë. Ha? Po ta këndojnë në usën tone. Hej, po ti, bre. Umri e lema, më të nga se pas taj këtë zëm të bëjnë qyqët. Të njeti të samë. Thank you.
Sa i malësore janë vetë maleve? Cili? A i në sofat, se? Ku ta di unë? A është në vela? Kush moj? Malësore dhe? Kush të thashtu? A i ganio? E që ti se të ka gani? E pse ta e endet maleve? Ku e pati? A ti e mbi kodër në malë. E pse manushe? Platë mëjtë se e fira, gjishti. Plasë se e fira u sava. Plasë burrit, se për mua për punante. Plasë se dhe seri më të zonë. Plasë mëri, buda u la që mëri. Ke marrë fityrën pra gjithë dhe një. Ja prea të vlakët a? Lesa! Se i veshë! Ia, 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 o, do të në këndojë dhe shkoja. Lesojeni! Lesojeni! Kam disha për që të rëguar. O së zgjatë. Betohemi se nuk do t'i tregoni asë kujtë. Pol, në vdek nëna, më rëndë ujku në va. Tonë të do të bëhet luftë. Ose nesër. Luftë? Po. Ku që të luftoj? Ku? Nuk i di. Do t'a shkatrojnë i kurudhen. Dhe gjo, po njëve? Më vdek nëna ajshe. Si e morëve? Të gjova mbrëm një burë në kullën tonë. Bisedon të me baban. Po pëse është katër e kurudhën? Ku ta di unë? Por as kujt, as një fjallë. Të bëjmë atje? Ti pim në barkë. Duhet të kalim nga më lirë. Po ku sa ruam dele? I ruajnë barinë të vetën. Ruani dele se më të bëjndem. Doni të bluani dhe një shara? Ikri!
Donete zâmpești? Ian. Vă să îngați mă, Lizar. Vii și-mi lăpuna, mă, Lizar. A ești ciudicem. Si biem dot ne fie. Se cap de las părbiștia spărcoge, ha? Un dervișes. Loi, loi, am câtă de pe cuor. Kaderi, helveti, rufai, bektashi, mufai. Dëmë vëjtje në pasërëm dhe të lojë. Po punë e lepurit. Që kanë të me lepurit? Ja dhe ja marrë dresh. E një admisi të vjetre të qëllishme. Qysh jemë me thashte? Katër drejqë një dërvish. Ore, ja bejmë disë në dërvishim, por jemi prej shumë e mëllisit. Bram, dhe gjohet gjohë ma tanë bjeshkës? Se dhe gjohet? Bubullim. Bubullim? Jo. Më në mishë shumë e lodhë dhe më të gjohet. Olo. Nuk të regojnë, nështë kujtë. Ashtë dhe po. Nëse rjedhë gjë e për jush, më mërni në qafë. Ata u avanë? Cile? Më dha një malësorë kja ndresh në qytetë. Tokën që të të djasë. Po dhe të burit. Besa? Be. Atëherë, miru pak shumë. Miru pak shumë. Hajë vojë. Hajë vojë, zaj pak, zaj. Hajë vojë. Hajë vojë. Hajë vojë. Të bukur se kjo nuk ka. S'ka, jo. Ja të knasët qëni. Një ka margojnë e gjatë, ja. Babaj me ta. E marrë ku të del hëna. Do t'i tregoj babaj tëmë. E vëmë tëmë dhe që e ke marrë për tyren. Zbret poshtë, zbret nëse të mbanë. Njëre ke atje. Apo e shakun që me gjionë. Ne, huni! I të mani të janin! Shpa mani këtë qenë. Do të me mbajnë këtë tëmë. Qenin ma i që për e thëmë. He? Po t'i atje? Po më në këtë qenë! Në që venë atje orë që ka pi, këtë i leales. Më në qenin ma hëshmi! Shkojnë që mos në u vindelet. Po më në këtë qenë, po jë femë! Kështë të e ka me mirë, qeni me qenë. Gjarrus! O, Gjarrus!
shejtan, la që tuaja. Pat mirit apo noj, po? Jo, jo, aj nuk më pas e ishe në linë. Hajt, pra, zbrit, zbrit shkët e deli. Jo, jo, pak. Se dhe mbja, s'ke tërk nga nusja. Plagët janë përbora. Un
të erdha barë. Erdha ti ku po shkon? Po shkoj në mulli. Ata i ketë nëna e Malushit. Kush janë ata? Karabinierët, po bastisin. Merë. Shkova në mulli. Merë, qënë shtëpje shko. Shikollet jetë gorë. Signor Bardi, in questa casa c'è un comunista, eh? Capisci, partigiano? Dove sono Malushin, dai? Ma tu e Malushin, ma se so che sono messo a casolo. Un giorno che mi... E che tu sviti per sei, dai? Po meri, ma sta mia zia, sta prima che ne siamo amore fiure. Signore? Sì? Lo zio Bardi dice di bere un bicchiere di grappa. E di grappa? Di grappa e canzoni mai non è molto. Di grappa e canzoni è vittoria, signor. Giusto, Alberto. Andiamo. Andiamo. Po që duhet Smil? Ju duhet në no, se ju duhet Malushi. E zezo. Kole pa unë. Shpete uka, se të tamarin italiani. A s'ki drejgjyshe, ata shkojnë të bacabak. Nuk ju dihet lë kjo, ushtria e zjarë janë një. Signori, avanti. Prego, signori, prego. Grazie, grazie. Prego. Urnano, urnano. Grazie. Ah, signore, grazie, signore. Mario, grazie. Grazie, signore. Grazie, signore. Grazie, signore. Gzuar e mirë sërë. Alla saluta, signor. Nipash, në fund. Gzuar, doj. Alla saluta, signor Zecco. Alla saluta. Gzuar. Saluta, signori. Saluta, saluta, saluta. Dhe ma një. Dhe dal. A te atje. Prego. Grazie. È molto buona, signor Bardi. Ottima. Scusate, signore. Vostra moglie è molto bella. Ciò che fate, more? Ma non c'è sgruia io, Dodo. No, no, signor. A io sgruia vlav tim të ndjer. Dokës. U vran e lu. Për kësa jam nipash? Kjo e la moglie e Rahmet Liu, Dokës, fratello di Bardi. L'hanno ucciso in guerra. Sì.
Ma signor Basi, anche mia moglie è bella. Onesta, non mi ha tradito. Bevete, salute, signori. Salute. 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 Signor Alberto, bevete, bevete. Salute. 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 Posoia, termina di apre da qua frighe. Che tra chi è ruita per you? Ma per te è un'ipa. Signori, mio zio, questa grappa, caruetto per voi. Grazie, zio. Bravissimo, signor Bassi, bravissimo. Bravo. Giungo, giungo. Grazie, signore. Siamo molto riconoscenti per tutto. Alla salute, signor. Salute, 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 signore. Salute. Salute. Uc, dali, dali un pirino. Uc. Dalje ubiri nama. Dalje udjali nama. Dalje pogledišu. Dalje uk. Paš džirin šta kam zan. Zua još. Zua te višem se valj. Sa me talim. U mirku te talim. Samo se liga vine te marim. E gjë bëjmë ne pastaj, ha? Mas plumbi i gjyshe. Kush dhe të ne kullo dele pastaj? Le të ngordin. Se nuk vije më baboj. Do të vi, biro, do të vi, por lufta. Lufta, lufta, lufta. Unë jam djallë, nuk do atë të vishën si vajtë. Me luani kur atë ku thëjë të tjerë pas me. Benikëm? Si kemi? Pan. Kumri. A i kum? E këtu? Cili është uka i Malushit, ha? Ku është ai? Nuk e di. Ku është ai? Ndoshta në detaj të vetë. Sa kohë se kemi parë? Iha, ka djallë tri. Oj, oj, oj. Oj. Shka në bërë të gjore? I kësë qafën. Ha? Qëro? Hajt, zek, hajt. Hajt! Hajt! Hajt, zek, hajt! Me qafën të fatë! Hajt! Shë që e kune! Zë në mërë, fatë i kuqë, me e kune! Ja, në mërë,
Pusht, bre, kopile! Pusht! Me të tona mori pinuri deti, me të tjerve mori kaloneti, me të tjerve mori kaloneti. Nisë e të dhejë se më shkuan lartë. Jo, delet më nuk t'i kthej, a more vesh? Këtë dhe mirë së në të rakë, kumërje. Unë të rakë. Besë asë nuk e rasë, asë nuk e prekë. A dë gjove? Nëse jeti këtu me dela, apo me breshka? Së jam breshka, më të veqele. Se qërka jam, të këllatan. Unë tartaruga i dreqit. He, he, unë mojre mirë. Ajo shpini me trina, qëli ma dhe nëse u mërdhina. Lullut, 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 lullut. E, u mërdhish haj, u bëv shkatan, qysh nuk erdhe jo veres në ban. Lullut, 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 lullut. Aji, hajme det, hajt koka pleçnija, para syve jot milet dhija. A, prek, kopil, prek! Të bimë është tëve. Jau të gjëri, Sa të rrisa, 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 me pisht. Mo sa të projmë shof, sa kem pati lepo i ljumë dërvishit. Shtas, me vesh. Sigur. Den, baba, den. E dim që i ka katër, e dim. Kusë të tha? Kusë katari. A i di vetëm për peshqit, për shkrojat dhe për gaporet. Jami të gjellin, hamzellin, jami të ali, hëzmi hali, jami të gjellin, hamzellin. Njëri i quditëshëm, vjetë zhije, ikësi hije. Shkojnë se është kohë atë zbreshë më zhju. Ojo. Vërë, qukës. I pot karabinjerët? Jo, se. Keni gjenë që mërë? Këtoj rama, jo. Vë disuan? Janë të zënë me bretkota gafore. Kishtë të vrarat në atë e kurumba? Për sa gjaj malësori? Që pash? Zdi? Dini gjë për një të plagosur? Masës malushi? Kotë më dini një qafë? Zdi gjë? Zekë me karabinjerët në shastisi. A dini që bënë ju? Shikoni punët e juaja. Shkova se vënohë. Një papshim. Një papshim. Kojnë dhe bërë. A do një të tregoj unë sa kam i ka lepori, në? Të shkura dhe gjë, të shkura të harrura. Ore, a do të më lidhni ju mend njëherë? Se dhe da, që përbër? Ju që përbëni? Shmas, a i në qenë ka njeri mes ju që dy burba të cilën ka. Ganimi banoshit, pashanenën, a i zezine shurë dhe se ka fitur. Cilë është taj? E, a jështë në lërdrejur që të fuble e në dorë. Marë një sa jeni ju, rikni shpej deri sa si vërët bytë me këdru.
Si për milëmi do të kjo goli. Eruan më lirin si pulla zajt. Po pse eruan? Kush e di? Thonë se mban branda një nusë të rëmbyrë. Shish, bresh mojës. Ore si jemi kërku shi as një fmiti me radis. Sa thua? Që si shkojmë natën, punë që zvenet. E po të aprovojmë. Takojmë i sante të projmë më lirin. Ja lam kokën. E kanë thënë se përshkatarë e mullisi pëshurën me një kungë. Kokën e japë nëse përshkatarë nuk pëshet dhe qka të mullisi. Ska shtë të pëshej. Ka para, ari, qmas. Nuk e besoj. Nuk e njerë të jatë e mojë fanë. Botën e ka kërkuar me anije. Prej këtu e ne Itali. I se ka lundrua e, më shumë ka parë detë se sa tokë. Mos i prej. Ha? Prej kështë e bukur. Kush, unë e bukur. Pasha nenën, tasohë është sa mirë të rinjë kështu pjokët. Se zhjullë pacet kur vinë ata karabinjera? Se janë karabinjera, më i fanë. A i dhe ka kur vije? Po vajo si ata. Se te jenë që të duan. Se zhjullë që të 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 dohesh? A mote? Se.
Se jam e rritën, me i tham, jam e rritën. Me që i rritën, vajza të vdojnë të të bëjnë të bukura, kurse ti vetë e shëmëton vetën me banë. Ti e budalatë, me i tham, ndë i e vogët. Në budalatë, se, sepse kur të rritës do të akus për mundi. Ashtu lmanja, olmaj e zurit, se i pojnë banë, o të rafe. A ti që të rafa? A ti që të më gjithë? A të mone dhe ti fanë, ti në ma burit të ma. A të mone dhe ti fanë, ti në ma burit të ma. Peshk dhe jushës, peshkatari. Peshk, peshk, qëfar peshku se? Pa që ka kone e budalashe të tu? Budalashe ti se? Gjithë mund të kërkoj një vejus të një peshkatari, mi dismali. Kem? Le që nga bukur hënga, hënga pak për të dëfnirë. Një shka po digjët shokë. Shte pija gjysh, ishi tovë të mordja. Në këtë punë ka dorë bëtë avarë. Gjetur ditën kur gjithë burrat janë bazar. E mira gjyshe. Shkoj. E di unë vetë, atë rrallë, atë shkundi mirë. Plake me nuk e harranë. Si ta punoj ashtu? Ma punoj me harranë të zekës. Po zeka? Të pyti zeka? Donë të dinë të diqa për Malushin. I thasë të zdi gjë. Ti, vërtet të zdi gjë? Diqa di, por, nejtë.
As gjë nuk den. E di, e di. E di se shkeshte në flesin e shmirgjiut. As kujt, as një fjallë. Kuptove? Qoke. Besa. Bes. Me këta rrugulluam, për shtë dojnë me bjerë në vejushës. Me kë? Me shpendit. Pse? Pse, a? Pse është njipi bacës barë. E bacës barë dhe fliqi, plët shtepin me italian. Kurse e ama, ajo vejusha për lullë për shkatarit. Po pra. Një asë fare kje që është dhe ky. Ska nga të darë tjetër. A që bëjnë shinën dhe bëtë se bakëm. Unë thëmë më mjetë janë dajmë delet. Le të këpus qafën me tërë nga të daj. Ta përzëm më njërë. Fonë, oj fonë. Së rështë fendit. Fendë, o fendë. E jetë tu. Jep nona peshka, eh? Asa i përjep e peshkatar e pesh, së për mundet? Ani pesh, se jo ma hi, kaj! Me nënën ti me emocioni, se ndajemi keq. Ma e poshtër se dera juaj nuk ka nga shkilin katër këm kali. Na afuin që tërë me radijin. Po karabinjerët, si i keni? Apo Fred ba të barë që një? Morët poshtër. Morët pas tyrë. Hëni delët, vëzën i farë në keqë. Desha t'ja tërgoj këti zëtë i gjallë. Rruj veze të mosleje. E, graudajte me prita t'jetë rruga e pazari. Mërë vesh. Ajçuk, ajçuk, çuk, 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 çu
Kam, ja. Kam edhe patate. Kje shumë vet. A nga qa? Nga një e gjithë. Ash në ta babaj. E ja pas me. Ku? Te shtëpia ime. Tu afër. Ti jap të folë. E ja hepi tu. Oksh. Qenë ke vajze e bukur, e kam një vajze. Si e ka emri? Eshte bukur se. Kush je ti? Si e ke emri? Jam Sus. Gjerana, shta si rëmë donat? Kam si lurbet, patate. Dhe një qëpë shumë të bukur. Shikoj. Vera! Vera! Vera, dojë, ima që në novu prijatelis. Do të vishë, Brënga? Eja, Brënga. Jo, se me pred babaj. Ku te pred babaj? Te rruga e pazarit. A breqëm, kako se breqëm? Ma uze që e natrak, shto drugo? Vidi shono prejtë. Shikoj. Se fesin një pjatë gjajqë, ati që më gjyët. E mjera, po tani që di rrugës. Fesin gjatë gjajqë. Mbaj me në. Grau, grau më të me. Hej! Silvio, shtaj që shkoj? Ganiu. Që i ka jashtë? Të shlohë. Balo, Ganiu, balo, se nëmë të frakë! Dheu, organik, dheu! Iku. U tregoj fona që të ndodhe në pazar. E patëm punën pisk. A ma miru a punuam, a? Edo kjo ati malësori, ta? E pro, miru pofshim. Miru pofshim. Miru pofshim. Hajde, volj. Hajde. Olha, Cagaldona! E tu pacano e aí tu? De lagoa! Deixa eu ver se você quer, né? Mas tu e ela nem é de manhã! Você hidrou a escota, mas aí tu? Já deixa com o troca de enganhar! Mas mentora é sim, ora, largou! Tu, te papir! A shëtë se vajzë është mendore. Mendore, ore, dhe të mbërë. A ti që është mendore? Ha? Ullo këto të të spjegoj. Manusha ka hyrë në mes të shpëtoj kumërien. E pra, ajo është mendore të Manushës. Nuk preket. Është turpi i madhë. Atë e bëjnë vetëm një selicë. E kur hyrë në mes një femë, atëherë asë gjokë si me jegër nuk preket. Amore, asë gjokë si! Jam e ndorën tënde, moj Manushe! Njësë, moj. Një shkoja keqe. Mrejla! Përgjete! Hajt! Hajt! Hajt, hajt! E, aja! Pes, pes! Mërnina vërgjë, vërgjëta mira, tanta lukë... Italiana! Si, si. Po kjo? Lëmi të ladile, barke të mija, Santa Lucia, Santa Lucia. Ja dhe zeka. Zeka, zek. Pëshkatari. Po marrë vesh ëzë. Ta është përzirë puna. Si t'janë për të partë? Shati që shihet. Kalavës nuk do. Ah.
Ehi, signori! Vieni qua, signor Zecco, vieni qua! Allora, niente, signore, niente! Io non so se non dai! Avanti! Allora, fuccoli! Qui contente, io contento l'uno! Non ammazzarle! Perché non ammazzarle? Ma datela a Giovanni! Da 3 anni non ha toccato una donna! Da tempo fa l'amore! Se vuoi fare l'amore, bisogna trovarne di stesso! Ma de mie tartarughe, non de donne! Dai una tartaruga al tuo caro amico! Ecco, prendi. Grazie! Mia moglie, signor Zecco. Ma mia moglie mi ha tradita soltanto 2 volte. Ma è bella. Alla salute di Grugliaiotte, signor Mario. Salute. Mentre, mia cara mamma. Alla salute di mamma Iotte, signor Mario. Ma lei è morta, signor Zecco. Molto bene. Ma mia madre è morta. Benissimo, salute, signor Mario. Evviva l'impero! Per tutti i santi e per tutte le donne. Ci hanno rubato le armi, ragazzi diavoli! Vogliono giocare con l'esercito del nostro duce! Questo non si può permettere, signor Zecco! Io regolo il signor Catwool! Atyre duhet bësh finër ma për të barku. I tjeni dhe ti fmi, o Zek. Kam gjerë ma pushtetin e kam veruar. E kam veruar pra. Pra ndaj e kjo që je me pushtet, me autoritet në gjitha grumbull. Ore, apo talën ju me mua? Jo, re të pashim, jo, nuk do talën e ti. Ti do plum ljullet balit. Qëloni! Mbyllë, ora, Gjergjeli, mbyllë se s'fliqe kush me ty, jo. Fute aty, fute. Këtë se mban burri për fëmi. E ta këmërgjan, në lëndë halë tona. Grazie. Jamo molto riconoscenti, per tutto. Qyqion, mbeta pa djallë. Gjendi, ku mi streqin? A që këtë forti që është taj, e di unë. Qetëso, fatë, qetëso. Si së në thesë të mbrëm svjetin shtëpi. Mosë bëj merak, fatë, do të gjenjë.
princesa. Un corvo. Ti e mësë shkuam lartë. Do të gjejmë. Po së është, ty natën të frinë shumë, dhe të mbjullë me lëmsha. Andate ta s'po kërkoni, ha? Po ne. Sofia. Hey. Russo! Aha! Ja! Vajte të guri plakë të re! Vajte të te! Vajte të guri plakë të re! Po delet, kush i soli delet? Për dhe i delë të flaka, edhe asaj shtëpia dhe atër e deleve. A di që po vjetë mori që një? E di, Basabart, fort mirë e di, për adi një ju se që po bëni dhe që po nga toni. Mërë po shopë për të thëmë në kjerë, e mos kukëris. A mërë vesh? Një jetim, një dritë syrit e pata, dhe më lartë për te. Këtë më një në shtëpi. Hajt, mos ke merak, do t'a gjenë. Do t'a gjenë. O, shpenë. Do t'a gjej, do t'a gjej. Qëtë po? Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ujtë është i gomorë? I imi. A sërë të që mërgjilë, ta? A e një në vese, gomorin e kam blerë. Gomorë është i mërgjilë. Asë një atë me të tjetë. Më hapë një rrugë, ose... E thyra mu lisin. Të lëshojmë, ku është që mërgjiu? Dihun për të orjahu, hajë. Gomarja është që mërgjiu, po ja njohë jelën. I, sa gomar busbar që ka. Italian! Sa po vjen? Nga shkoza. Kujto është kjo gomar? Tili. Ah, të imi. Mos është i huj. Arë, së të kuru dhe. Ja, imi. Së të ndalën fëmit. Qëfar përën? Unë fëmit. E shë kam bi ka lepër e. E, e din. Si kur dërvishit e ishte spion, nuk do të abasesin. Të ka dëshim. Këtë e ben që të mos dëshodnë të. Ajë, bajëm. E, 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 Alberto, ti prego, quando ritorni domani, portami un litro di vino Chianti, ma puro. Va bene, maestro. Ma al buon vino, buon pesce. Addio. Ciao. Sonte do të mjeshtrojmë barkën e peshkatarit. Edhe këti ja punuam. Të hikim.
Se kur je vesh vajt, pa se një se të lënë. A kune më jarune? Edhe mua dhe të jashtë, kam më të të lënë. Me vajzat e asme ju. Kalon kja u kovi, që këta e bofëm? Kalon për së rrës. Vajzat me talin. Qunat me talin. Kalde u, kalde. Hajtë që janë dresionat i së morë. Pune morëve. Ta kisha babajnë atje, ku kje ti. Babajimës në kurbet. Kështu po e të kjerëve. Ti ku erdhë për një punë? Sa që kje? Në vesë? Vesa. Mos për njën e pjeshe fshiri. Që është jo? Portat e armikut po dërmohen. Liria nuk është ljarë. Ledzoje, mbaj një men, për hape me goj. Afishën digje. Do të djegës? Më njërë. Susja. Dini gjë për që mirë gjimë? Nuk di. Nuk është në qëtetë. Jini dhe delit. Në falni. Jo, jo, jo. Në falni, për të gutën. E humba rrugën. Ku për shkoni? Të mulini, e kam një punë. E dini ku është rruga? Unë e di. Ku? E ja përshme. Lot. E miru papsh. Njëri me si disim. Mu më kone mulli. Pasta e dhe përshkatarë me zbërë fri. Mua mulli që. Në ka gjenë mulli. Ta shkoj, a? Që është dhe dhe? Ta shkoj më është për rati dreqit. Ka ndonë? E është me gjatë? Trebëj gjatë, ku që ishte e, a? A din kush është, ha? Ku vajti? Sajë, zim. Nuk dini, ha? Nuk dini asgjë. Ka shkoj, ha? A dini kush është ai? Hm? A dini kush është ai? E dini se ka emrin? Rado se ka emrin. Se mund vesh? Se pasë të kesh. Si të dojnë të kesh për vete e ka? Për vete e ka, ha? E su? Mërë birë fiu, për vete ka! Makarajta! Të gjithë ju ili makarajta! Makarajta të dreshit! Në mërë dresh, në mërë! Mirë se jeni, pash. Si je? Hyn. Mirë e jo fort mirë. Hyn njerë se burat e vejnë, keqë mirë. Njatë bashkë nuk e kemë regullë. Si vi? Njatë të mulirit. Pse?
Çfarë nipash, mos ka therrur me ndonjë fjalë. E ka therrur veten ai në dritë të syrit. Ose ti po ngutesh ose unë s'po të marr vesh. Ani do jani. Janin Krismën besa shpejt. Hyn brenda fërshtit. E mos bluaj. Ke mendjen. Fshati ka syt në ty. Ka që pa ta daj. Ta thash? E shkova. Zek! Zek, more! Dëgjoni, dëgjoni. E dini kush po e vije fillit? Të lajm. Shurma, po kush tjetër? Jo, Rusa. Do të rrus. As Rusa. Sa se që të shkoj? Kot. Shpendi po e vije fillit. Shpendi. Shpendi. O, shpend! Dirove këtu ka qakun. O, ka qak! Nuk vije, jo. Do në të rri vetëm. Po shkojon të tjetër. Kot e keni. A kur se si nuk vije? Nuk fjetë fare, vetëm i vije fillit. Dikush mund të asjen? Manusha. Shpend. Manusha, motër të pacim, shko me rështarë. Një zëjtë malë, prisë. Se duke të më lirë. Yeah.